Na severu Kosova, u opštini Zvečan, nalaze se 3 sela u kojima žive Albanci – Lipa, Boljetin i Žaž. Oko 600 stanovnika, koliko ih ima ukupno, bavi se uglavnom stočarstvom. Meštani tvrde da su ih nekada mučili infrastrukturni problemi, dok sada, kada su putevi sređeni, oni služe za jedno – odlazak mladih jer zaposlenja nema. Selo Lipa je dobilo ime po mnogobrojnim stablima ovog drveta koja su bila zasađena duž puta prema i u selu. Posle 1999. godine kosovske institucije su mu promenile ime u Keljmend. Meštani kažu da je to zbog toga što su ga nastanile porodice sa tim prezimenom. Seoske ulice koje deluju pusto su sređene, kuće relativno nove. Malo više ljudi se može sresti u vreme molitve ispred džamije koja se nalazi u centru sela. Parafarsisht janë 30 deri në 40 shtëpi. Numri I banorëve sillet rreth 200 deri në 300 banor. Sa I përket mënyrës së jetesës, domthonë pak mirë me bujqësi, për shkak se toka nuk është shumë e punueshme. Shumica e të rive punojnë për punë private ose ndërtimtari, kamarier, ndërsa pak ka të punësuar në sektorin publik. Problemi meštana Lipe ne razlikuju se mnogo od problema u drugim selima širom Kosova. Sa I përket problemeve, domethënë infrastruktura rrugore është e rregulluar mirë, domethënë rrymën e kemi mirë, edhe uji është mirë, ka kavnier ndërprerje të ujit, po megjithatë mirë është. Ndërsa sa I përket problemet, edhe për shkaqe sigurie, domosë s'kena probleme me siguri. Problem për një pjesë të katunit të donë është mungesa e kanalizimit, domethënë se kena problem pak me kanalizim, edhe probleme tjera për momentin diçka nuk më kujtohet që vlen më u përmend. Vidljivo je I da je svake godine u školi u Lipi sve manje đaka. Sa I përket shkollës, po shkolla ka mban emrin Isa Boljetini. Nëse nuk gaboj nuk muna me thonë numër të saktë, po dikun janë 90 nxënësa nëse nuk gaboj. Numri I tyre fatkeqësisht është duke zvoglu, domthonë se banorët, siç e thash, rinia po largohen, domthonë edhe tash këta të rit që po martohen shumë nuk po bojnë fone fëmijë, 1-2, kështu që kemi zvoglim të numrit të nxënësave në shkollë. U Lipi je rođen I dočekao starost I 85-godišnji Šefčet Keljmendi, jedan je od retkih stanovnika Lipe koji je želeo pred našu kameru. Kaže, dugo nije pričao na srpskom jeziku, ali želi baš da priča na srpskom. Što više jezika znaš, više vrediš, uz osmeh dodaje. Uvek smo živjeli dobro. I ovdje smo imali I komšije dobro, I druge, imamo I Srbe tu Rudrare. I što mi smo živjeli kao jedna familija. Te na është njëjtë, ko shi sikur po para sikur qëtasht. Kur gjë. Kur të keqes për tyne s'kena post, as ata për neve s'kan post. Kjo lufta kjo tjetër është. Nekada je Šefčet sa bratom obrađivao 20 hektara zemlje. Sada su se mladi razišli zbog posla u gradu. Retko ko želi da se bavi poljoprivredom, pa je Šefčet zadovoljan što ima barem svoju baštu. U plasteniku koje mu je dodelilo Ministarstvo za zajednice I povratak proizvodi povrće, uglavnom za potrebe svoje porodice. Betanier komponua, penzije jam, mesat penzije. Kem punu teu, kem po teu ka tash nuk po bon atë bereqeti. Çka kena me bo?
A sad vidimo imate baštu, plastenik, jel može da se živi od toga? Ove godine smo, prve godine, prvi vetar sjekera morseren. Snackanom på bara stadsnackanom. Vi ska med djurprisajna. Sa zaposlenima u opštini Zvečan saradnja meštana Lipe je dobra, ali poručuju da uvek može bolje. Sa i përket bashkëpunimit domethënë po komunës me banorët tonë, të na në fshatin Kelmend ekziston zyra për komunitetet dhe kthim, e cila na i adresojmë problemet tona në atë zyre dhe ata pastaj i përcjellen në komunën e Zeqanit. Sa i përket bashkëpunimit, domethënë nuk mund të më thonë që është keq, po mbetet për të dëshiruar, domethënë ka nevojë për bëni farë lloj plotësimi, domethënë që me pas një farë linje direkte banorët me mujt me komuniku me shërbysit komunal të komunës së Zeqanit. Jel idete često do Zvečana, do Mitrovice? Idemo kao dane. Jež valjda, kad imam posao, drejten Zvečan. Ono što je za Albance koji žive na severu Kosova veoma važno jeste da se u lokalnoj samoupravi poštuju njihova prava, posebno zakon o upotrebi jezika. Mirsad, koji radi u opštini, tvrdi da se dokumentacija uredno objavljuje na albanskom jeziku. Po, sa di unë domethënë duke pas parasysh unë punoj edhe në komunën e Zeqanit, ka pak mungesë domethënë për krijim dokumenteve, por megjithatë bëhet. Domethënë nuk mundem të them që s'janë përkry, domethënë ato kërkesat banorë që i kanë i çojnë gjuhën shqipe, domethënë ato tani përkthejnë edhe përgjigje kur vjen prej kryetarit komunës ose prej institucioneve gjegëse, përkthejnë gjuhën shqipe dhe i kthejnë polës që ka bërë kërkesën. Na samo par kilometara od Lipe, posle Boljetina, nalazi se selo Žaž, u kome je ostalo oko 35 kuća. Selo polako nestaje, kažu meštani, zbog mnogobrojnih problema. Jetohet vështirë, jetohet. Nuk rruga është, po komunikacioni është i dobët dy herë në dite ka kambi veç, shumë vështirë udhtohet. Fëmija kanë probleme me shku në shkollë, nuk ka kombi shtetënor, s'ka kur gjë as privat as shtetënor, sidomos dimnit është shumë vështirë. Besa që për fëmijë do të me pagu ka 10 euro në mujtë për me i qu në shkollë dhe me i pru. Këto kushte që këto nuk janë, po du me thonë fort mira. Ja fort mira, po s'janë as pak të mira në krahasim me tjera qytete ose fshatra tjera. Se këtu është shkolla pak larg, ka qenë trugve, ka kësi, ka shi, bor, as pak s'është mirë. Sa i përket fshatit ujt është, po ka herë nalin, ka herë se nalin, ka herë ka, ka herë s'ka, kanalizim s'ka. Derdhe dhe këto është një farë proni i vogël që aty e derdhe në krejt shkojnë shtos, të në merna me gjo shkojnë shtos të pina, ta mundet më helmu gjoja, mundet më helmu gjinja. Bërlogu që shpisheni kontenjerat jënë metë që ashtu që një vetë kosh si ka derdhas në myti bërlogu. Unë e zdi që shpo funksionojnë ashtu si në Afrikë. Osmočlana porodica Peci jedva da preživljava. Unë rënoj me nonën, me grunë dhe me 5.000. Rënojna pe i punëve bujqësore, pe i punëve tona. Edhe me një penzije nona që e merë pleqnisë. Ajo po punojna me gjo ka pak me vjeta, me gjallë, kena do malë do tokë, ato mundu me punu, sa që në lejojnë kushtet. Se këtu ma shumë varëm pej kushteve tonë edhe kushtet atmosferike që është ndikojnë. Svoje probleme meštani Žaža su iznosili i ministarstvima u Prištini i u opštini Zvečan, ali za njih, tvrdi Ferit, ni centralne ni lokalne vlasti nemaju sluha. Së është fort e mirë heqë. Me thonë të vërtetën, së është fort e mirë, të refuzojnë qka të lip shfar ploni urbanistika, diçka të refuzojnë. Ku është ka ku nuk e di, po të refuzojnë. Ato 100% se e kom pravu, ata kanë me të refuzu.
Muji Peci više ne živi u rodnoj kući. Otišao je u Mitrovicu zbog nedostatka osnovnih uslova za život u selu. Vikende provodi sa porodicom, ali kaže svaki put kada dođe sve je gore i gore. Ja tu skoro pomalo radim, ali nisu uslove baš kako treba. Kanalizacija nema. Čistoća skoro nikad ne dolaze, samo kako im to nije u redu. Najprije jer bacaju ljudi po putem, po livadama. Voda nema, već nedelju dana, već mjesec dana. Nema pritisak dosta. Ovi rade izgleda, ne znam koja firma radi, traži neke, šta ja znam šta oni rade. I tu malo izgleda uzimaju voda, pa dok se napuni rezervar ili preko dana možda i ljudi pa malo oni što su niže možda upotrebljaju malo više. A ranije je pre prošle godine bilo pritisak dobro. Nikad nije bilo problema. Sad ove dva mjesec i po nije baš u redu. O čemu se radi, to ne znam. U Žažu postoji jedna prodavnica, a pored ambulante i 4-godišnje osnovne škole izgrađen je i sportski teren. Međutim, to je nedovoljno za savremeni život mladih i dece, kažu meštani. Ska kurđu, ska dom kulture, janë do fushat terenit, po ska dom kulture, s'kan komu bashku, s'kan komu ne, do të fushat sportit janë, po ska kurđu që diçka me boa me në farë skene, farë teatri, farë qapo di unës janë ato. Mungojnë gjitha. Ali i pored svih problema, Muji Peci pamti dane kada je u selu bilo i gore. Pred 90. nije se živjelo loše, ali put nije bilo. Kasnije, poslije rata su napravili put. Jer kako smo živjeli ovdje, ne pitaj. Ali život je takav, mora čovjek. Gdje je tu da se muči, da se boravi. Na samo nekoliko kilometara od 3 sela naseljena Albancima u opštini Zvečan nalazi se manastir Sokolica koji je, kako kaže Ferid, lokalno stanovništvo sačuvalo 2004. godine. Qyre krejt manastirat jënë kollë këto se ka prek kërkush. Këto na kena mbrojt, na. Edhe kena me mbrojt, na. Edhe ato janë sjellshme, edhe na janë sjellshme me ta, s'ka kur për probleme me ta. Saradnja i druženje sa lokalnim Srbima koji su većinsko stanovništvo na severu Kosova nije intenzivna kao nekada, ali je najvažnije da nema međuetničkih tenzija. Takohëm me ta, punojna kaj herë, rrina kaj herë. Çak edhe mbledhëm këpordha me ta kaj herë, nuk s'ka naj vrejtja ashtë madhe sa që mu tuta ta pej neve ose na pej tyne. Kakav je odnos sa Srbima, komšijama? Je li ima komunikacije? Mislim, poslije rata nije baš, ne mogu da kažem da nije u redu, ali nije ni loše, ni dobro nije. Problem čitavog Kosova, migracija mladih, nije zaobišao ni Žaž, Boljetin i Lipu. Mladi uglavnom odlaze ne samo u Mitrovicu i Prištinu, već i u inostranstvo. Domethënë shumica e të rinjve edhe këtu domethënë e kemi një problem. Pak të ri ka që kanë mbetë këtu, edhe duke pas parasysh që rruga është pak e vogël, edhe shumica, mos them shumica, po një pjesë e madhe e tyre kanë vendosur me marr rrugën e Mërgimit.
Sa i përket me çka mirën, do më pak mirën me sport, do më thonë vrapim, basketball, këto. Këtu është një përmasmije ofër gjithë një karting që bitojnë, do më është një rekreacion për të rinjt, do më vini i vozitin ato, do më është me pagesë, ai është bashkëfshatori joni, po banan Mitrovica i ka hop këto, që vitin e kaluar ka hop, kjo është viti i dytë, veç sezon do më punon shut prej muaj deri në shtator. Është një aktivitet i mirë për të rinjt, po vinë do më prej qytetit, prej Mitrovicës e prej Mosbavit. Meštani Žaža i Lipe su razočarani u centralne institucije, kažu da su od njih zaboravljeni. Opština Zvečan se, dodaju, trudi, ali bi mogla i više. Ako i opštinska i centralna vlast rade za dobrobit svojih građana, možda bi za početak trebalo da obezbede prevoz do škole za decu iz Žaža koja su završila 4. razred, što je najveća želja Ferida Pecija. Teško je sa torbom na leđima pešačiti nekoliko kilometara, posebno kada je vrućina, kiša ili sneg, kaže Ferid, a nema dovoljno novca da se prevoz plati.